Florida people. Dyshim sot është si gjithmonë kur arrin vaksinat një ditë e veçantë, pasi një pjesë tjetër e popullsisë do të vaksinohet, por çfarë është më e rëndësishme është që vaksinat arritën të ulen në rinas pas një vështirësie shumë të madhe që kemi pasur dje për shkak të grevës palishme të kontrollorëve të trafikut ajror. Sot arritëm pra që të krijojmë të gjitha kushtet për të bërë ulje ngritje nga aeroporti i Rinasit vetëm për fluturimet esenciale, ku sigurisht parashikohen fluturimet shëndetësore, fluturimet diplomatike, ato ushtarake, fluturimet shtetërore, fluturimet humanitare dhe patyshim ky që është fluturimi më i rëndësishëm, era Albania që sjell 100.000 vaksina të tjera. Ngjarja e paprecedent, e jashtëligjshme që ndodhi dje, vuri me të vërtetë në risk planin ton të vaksinimit masiv, që tashmë ka filluar dhe pritej ditën e djeshme ardhja e dërgesës së dytë prej 100.000 dozash të vaksinave. Por fal përpjekjeve madhore të kryeministrit dhe të gjithë qeverisë, ne arritëm që vaksinat, 100.000 vaksinat për atë Sinovac të vinin dhe të uleshin pra në Shqipëri, dhe ndërkohë që duhet kuptojmë që pikërisht nga kjo vonesë plani ynë i vaksinimit tashmë u shtyt 48 orë pasi duan gjitha procedurat që ne ishim përgatitur për të kryer ditën e djeshme të spostohen pak në kohë. Por imagjinojeni se çfarë do kishte ndodhur nëse nuk do të ishim bërë këto përpjekje madhore, nëse nuk do kishim arritur të kishim këto vaksina në kohë, pasi dihet se çfarë lufte e madhe brylash bëhet për të siguruar vaksinën në rastet kur një shtet heziton apo nuk ka mundësi të marrë, nuk është gati, atëherë një vend tjetër që është pritje të vaksinës i merr. Prandaj ajo çfarë ka ndodhur është që ne kemi arritur që t'i sjellim vaksinat në një kohë të shpejtë, kemi arritur që t'i kemi pra sot dhe të vazhdojmë me planin ton të vaksinimit masiv, patjetër që do na duhet koha e nevojshme për të kryer të gjithë procedurat, qoftë ato të dokumentacionit, qoftë ato të magazinimit, të inventarizimit të tyre dhe patjetër edhe të shpërndarjes për të vijuar pra në ditët e ardhshme me hapjen e fashës të grup moshës plus 65 dhe plus 60 vjeç dhe patyshim edhe me punonjësit e shërbimeve kritike. Kemi arritur që në vetëm në 2 javë në datë 25 të vinin pra vaksinat 192.000 vaksinat nga Sinovac dhe njëherë pra pas 2 javësh të kemi dhe 100.000 vaksinat të tjera të cilat i shërbejnë pikërisht vaksinimit të popullatës si pas grup moshave dhe gjithashtu në përpjekje të jashtëzakonshme për të mundësuar që të kemi kryer 500.000 vaksinime deri në muajin maj dhe nuk do të ndalemi deri sa qytetari fundit të jetë vaksinuar për të mbritur në planin ton pra të vaksinimit popullatës brenda pranverës së ardhshme. Asgjë s'do na ndaloj të bëjmë 500.000 vaksinimet për qytetarët shqiptar në luftë kundër pandemisë. Siç e shikoni, numrat janë në rënje. Ne kemi filluar ta mundim atë flam dhe plani vaksinimit siç ju referua dhe ministri Manastirliu do të vazhdoj me shpejtësi për të arritur ato objektiva që kemi. Ndërkohë ne jemi sërish së bashku duke negociuar me vende mike, me prodhues dhe me distributor të autorizuar. Dje kemi marrë nga Këshilli i Ministrave autorizimin për të negociuar përfundimisht
për 50.000 doza Sputnik që do të vinë në javët e ardhshme. Do të vazhdoj të vi Sinovac, si që erdi sot 100.000 dhe javës që vjen të hënën ose të martën dhe besoj që shqiptarët e shohin që përpjekja vazhdon të jetë e madhe, intensive në favor të shëndetit publik. Mendoj që gjithë përpjekja me tashmë po e quaj përpjekja e kullës së barit për të bërë për të sabotuar sjelljen e vaksinave dështoj dhe besoj që ne do vazhdojmë siç e theksova me të njëjtin temp vaksinimin e qytetarëve shqiptarë.